prioritet Dhe, pra, ka qenë top tim, nëse mund të thamë kështu, që është dhe edhe afera e vaj dhe grurit për i përgjimeve që dollën prej gazetës nacionale, tashmë edhe nga prokuroria speciale kanë bërë të ditur që kanë filluar jetimet. Më intereson të di se qëfar është duke ndodhë, pra, si pas juve me që këto përgjime rodhën dhe filluan tashmë jetimet? Atër po dhe në këtë rast, të ne kemi par komunikimet të cilat kanë ndohale edhe nga ona e ministrisë dhe nga vetë ministrëja, edhe ministrja në fjallë, pra zonja Rozeta Ajdari, ka dërzuar një kalzim penal në ato përgjime dhe ministrëja ka lëquar një komunikate cila besojë shumë e rëndësishme dhe në kuadrët të se cilës garantohet se uh, që ka do që ka pasur të bëjnë me uh, rezervat shtetërore, impl uh, janë implementuar tërsisht ligjit në të cilat e prejkin në fakt rezervat shtetërore. Në, në këtë linë, po besoj që uh, tani uh, në përmjërtyre veprimeve konkrete që i ka bërë Ministria, do të shohem se uh, si do të rjedhin që është e ta shtetutje mirë po bëhet e qartë në uh, komunikimet të cilat uh, kanë rjedh nga Ministria, do më thënë se uh, edhe në këtë rast, uh, Ajo e ka marrë informacioni në përmjet uh, medjave dhe ndërkohë që uh, presë që uh, sigurisht uh, edhe institucionet të uh, kanë uh, seriositetin e duhur në trajtimin sidomos domas të rasteve kur kemi të bëjmë me shpifje për qëllim të dëmtimit të imajit publik të cili do personi cili është në sferën publike. Uh, dhe me shpasi pas përgjimeve, uh, si që do të gjojë është në të bisedonet dhe zyrtarët e mintit, uh, bëj fjallë për uh, pagisat e kryera, mirë po uh, nuk kanë arritur uh, asë njëherë në destinacionin e duhur pra uh, gjitha uh, rezerva, pra sa mund të themi që uh, edhe më te, kjo mundet me dëmtu edhe uh, imajin edhe të uh, ministrës me gjbara maj madhe i ka rënë uh, si shduket asaj. Uh, në komunikatën të cilën e ka uh, lëshuar ministria dhe cila është një sëqarim për publikun, uh, normalisht që kjo nuk konsiderohet vetëm një shpifje cila mund të dëmtoj në ndonjë mënyra po të lidhët kërek put me emrin e ministrës, sigurisht që që ka do që ka në këtë drejtim është në dëmë dhe të sigurisë komtare, sepse po flasim për rezervën shtetruore dhe normalisht që këtu kemi duhet të kemi një kujdes të shtuar kër i referuam i kësaj qështje. Pra ndaj po, më besoj që edhe ministja mirë po dhe në përgjithsi që ka do që ka të bëj lidhur me rezervën shtetrore është qështje e sigurisë komtare dhe sigurisht është me ndjeshme dhe duhet trajtojt me kujdes të shtuar. A, dhe zënja, Fejza, një qështje për fond, pra kemi parë që kove të fundi ka ndodhur një mori rast, është shumë jetra janë shuar për shkak të përdorimit të armëve e në shumë rastit që kanë qenë edhe paleje, kemi parë që kanë ka njësur tashmo edhe një aksion prej prej policis, ku tashme janë identifikuar uh, edhe shumë, uh, edhe janë konfiskuar shumë armë të cilat kanë qenë të qëtëtarët uh, paleje. Uh, sa mund të themi që uh, janë të sigur qëtëtarët pra që të televizin me shpatëm edhe rastin në kafeterin ku ndodhe një vrasi dhe u plagosën shumë të tjerë, e që uh, disa për tyri janë ende në arati. Qëfar uh, e në duke bërë institucione për kapje në kyre personave? Uh, atër po, fatke cish, si që po thoni ju, pra uh, kove të fundit kemi par uh, shpesh rastet të tila. Ministri i Punve të Branshme, Zotis Fejshla, ka njoftuar për opinionin publik se Ministri i Punve të Branshme do të themeloj një task force e cila do të mirët sidomos me uh, këto raste. Pastaj, si që përmandet ju, kemi par iniciativat të policisë të Kosovës të shtuara në raport me uh, që është armëve paleje, unë po besoj që institucionet e siguris janë duke e trajtuar me seriuzitetin e dur këtë që mirë po edhe nga këto në cilësin e deputetet sigurisht që bëjthiri që të ketë veprime konkrete në raport me këto që është sepse uh, unë besoj që pavarësir që themelimi një task force dhe intensifikimi i uh, punës në teren janë dhe primet të mira të cila duhet përshëndetur, nështë një strategi ma afat e siguris në përgjithsi është e nevojshme dhe do duhet ta ashojmë këtë perspektiv edhe institucionet tona të siguris. Dhe pra, me që ka ka shumë përdorim të armë veç e që në të shumë të në rastev janë edhe pale tek a, qëtarët sa ndikon kjo edhe në a, sigurin dhe në levizin e tyre pra me që rastet e fundit përfunduan në fatalitet mirë po a, cila mund të jetë strategia që mund të përdoret apo mbase edhe për mes a, disa video mesajëve dhe fushatave me disuse që mund të nëzirin organet relevante a, për a, dorzimin apo mos a, futjen dhe mos dhënjën leje a, Mirë po, edhe parandalimin uh, për armët që nuk kanë lete, qytetar për to? Sigurisht, prandaj ndaj unë thash një strategji më afat në kuptimin e përshirës e të të gjithë mekanizmave dhe aktereve në këtë qështi, pasi që kjo prej këtë gjithë, sektorin e edukimit, sektorin e siguris dhe të gjitha aspektet e tjera, prandaj në këtë linë, unë besoj që përveç iniciativave konkrete nga ona e trupave të siguris në edhe një fushat me përgjithshme, do t'ishtë e mirë se ardhur, dhe unë besoj që tashme institucionet e siguris janë duke është këtë, në kuptimin që përveq të temelimit të konkrete që me raste konkrete të ketë ashtu si që pëthoni edhe ju fushatat më të përgjithshme të cilat e, i adresojnë këto fenomene. Minë fësa është qëtësu që qytetarët që pra mbajnë në duar të tyre, në sërtarët të tyre, në shtëpit të tyre dhe jo vetëm armë pa leje, pra qëfar du me thënë kjo? Uh shqetsu se po por është edhe e palet shmenet e një të nku, pra egzisto një proces i legalizimit të armëbajtjes dhe unë besoj që se cila vej e cila është kunderlet shme është edhe shqetsu se por edhe e dënushme. Qytetarët e Republikës unë besoj që Uh, duhet të kontriboj në mënyrë që të gjithë ne të jemi akter në sigurin e përgjithë shmetë vendit. Bara me e madhe këtu i bie institucioneve sigurisht dhe unë pres që institucionet e jenë në kryet të detyres, si që kanë filluar me iniciativa konkrete, mirë po pra po që të zgjerohet kjo qështje në mënyrë që ti kontribuoj sigurisë dhe mirë qenjës e qytetarve të anë. Në fisa, falimderit shumë që ishet pjesë e mision të i shumë